Albin Kurti në gjithë eksperiencat e veta në 100% të aksionit politik është tërhequr. Dhe kjo është gjëja më e pakët që do ndodhë. Albin Kurti do tërhiqet nga futja e kryetarëve me do bëj një veprim të mirë në këtë rast, nëse do ta bëj. Tani më dëgjoj se unë dua të qëndroj argumentit pse duhet larguar Albin Kurti. Dhe është e vetmja zgjidhje për të mirën e Kosovës. Jo për atë çfarë ka bërë në të shkuarën apo në të tashmen Albin Kurti, por atë çfarë mund të ndodhë me Kosovën në të ardhmen, që vetëm prezenca e Albin Kurtit e përkeqëson. Pse e them këtë? Në eksperiencën e marrëveshjeve, të zgjidhjeve të formulave diplomatike në Ballkan, në Kosovë, në Serbi apo në gjithë rajonin, komuniteti ndërkombëtar dhe kryesisht amerikanët kanë pasur një parim. Gjithmonë kur kanë shtruar për zgjidhje një marrëveshje mes dy palëve apo më shumë se dy palëve, nëse ajo ka dështuar për fajt të njërës palë, marrëveshja e ardhshme gjithmonë ka qenë më e keqe dhe e disfavorshme për palën e cila ka është etiketuar si fajtore e konfliktit. Pra, që t'ja qartësoj njerëzve. Nëse marrëveshja e ohrit do dështoj dhe nuk implementohet, dhe Amerikant dhe komuniteti ndërkombëtar, pra projekti Franco-Gjerman, do dështoj, atëhere projekti i radhës do tjetë më i disfavorshëm për Kosovën. Dhe kjo për faktin sepse dialogu rrezikon të dështoj duke qenë palë një person të cilin tashmë Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë izoluar. Dëgjoni, në këtë moment, Kosova ka një nevoj për një kryeministër të cilën e hap Kosovën me planetin, me perëndimin. Jo një kryeministër i cili e izolon. Kemi dy palë në konflikt, Erla. Serbin dhe Shqiptarë. Serbia është solidare me frontin e vetë. Rusi, Kinë janë sinkronizuar dhe kanë... Një sekund, i kanë dalë në mbështetje. Dhe këtu nuk shtrohet, ndërsa Albin Kurti nuk është sinkronizuar me palën tjetër, pra me frontin perëndimor. Pra nuk shtrohet problemi se Albini është në konflikt me Serbinë, shtrohet problemi se Albini është futur në luftë brenda llojit vet. Pra është futur në konflikt me partnerët të cilët garantojnë sovranitetin e Kosovës. Kosovës dhe dialogun për gjetjen e zgjidhjes. Tani amerikanët thonë ftohen marrëdhëniet. Amerikanët nuk shkojnë takojnë qeverinë e Kosovës dhe qeveria Kurti nuk vjen të takoj diplomacinë amerikane. Pra, tashmë kemi një person i cili është izoluar nga garanti i sovranitetit Kosovës dhe mund të ndodhë që nëse dialogu nuk zhvillohet dhe nuk implementohet marrëveshja e ohrit, marrëveshja e tjerët e radhës mund tjetë absolutisht më e keqe dhe disfavorshme për kufijtë e Kosovës, sovranitetin e Kosovës, njohjen e Kosovës nga shtetet e tjera, njohjen e Kosovës nga OKB-ja dhe garantimin e kufive. Çfarë do ndodhë nëse plani B do të jetë autonomi e krahinave të Veriut? Dhe ky plan na vjen nga Perëndimi. Do nxjerrë policët e vet Albini kundër NATO-s? Këto ketë mbështetje Rusin kur dali kundër NATO-s? Tani dëgjoj, çdo lloj konformizmi me Albin Kurtin, çdo lloj konformizmi me Albin Kurtit i bën një dëm Kosovës sot. Më mirë ta pengojmë dorën e Albin Kurtit sot që të shpëtojmë Kosovën. Kosova është e përhershme. Kryeministrat e Kosovës janë përkohshëm, e ke thënë. Janë përkohshëm. Shkojnë dhe vinë ata. Mi dakord. Dhe nuk kanë si Albini. Dakord, po ka marrë një mandat edhe Albin Kurti për ta kryeministrin e Kosovës etj etj. Por në këtë moment është një pikë shumë delikate. Do më thënë kjo ego është frenuar. Për të cënuar marrëdhënie diplomatike me SBA-n janë shumë të rrezikshme, jo vetëm për Kosovën, po janë të rrezikshme edhe për Shqipërinë. Po është një njeri i cili ka cënuar marrëdhëniet dialogun me Tiranën, dialogun me Washingtonin, dialogun me Berlinin, dialogun me Bruxelin. Po me kë ka dialogun? Po dialogun me Tiranën pse e ka cënuar Albin Kurti, Kreshnik? Po mirë më e paska prej fajt e Tiranës, aty do të dalësh. Jo, se kam unë problemi fare të këtë se e ka cënuar. Nuk ka dialog. Unë po marë statistikë. Albini nuk ka dialog të mirë me Tiranën.
nuk ka dialog të mirë me Washingtonin, s'ka dialog të mirë aktualisht me Berlinin dhe Parisin, se ka të mirë me Bruxellin. Tani më fal, çfarë i duhet ky kryeministër shqiptarëve në Kosovë? Për çfarë? Po e di populli i Kosovës këtë fakt, që e ka zgjedhur, nuk e dim ne. Ata e kanë zgjedhur. Ata dhe mund ta rizgjedhin, mund të thash dhe një gjë. Ka të drejtë të rizgjidhet ai, se kjo është demokracia. Madje unë e kam thënë edhe në Shqipëri, edhe në Kosovë, edhe partia amerikane të kesh, është e ligjshme, por kjo nuk është e shëndetshme absolutisht për të ardhmen e shqiptarëve në rajon. Me qartë. Do të thënë, është më e dëmshme të largojmë Perëndin, min se sa të largojmë Albinin. Do të thënë, është një formulë shumë e thjeshtë. Plani i ardhshëm do të jetë më i dëmshëm për Kosovën. Dhe të lutem regjistrohe këtë, se unë duhet të jem shumë korrekt në analizën dhe e vërteta është e hidhur, po, i tjek dhe... shumë njerëzve që na dëgjojnë nga ekrani. Mi bra, dakor, po pse duhet ta bëjnë, pse duhet ta bëjnë ndërkombëtarët këtë, se nuk dënojnë vetëm Albin Kurti në këtë. Po s'na kanë bërë vetëm ne, ja kanë bërë dhe serbëve. Ja kanë bërë dhe serbë, ja kanë bërë dhe në Rambuje, ja kanë bërë në çdo marrëveshje. Ja kanë bërë serbëve, sa e bën impresion serbët. Mund të ndajë për skenar zoti Kullar, ëh, që marrëveshjen tjetër.